بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشر لزر نينا درسة أكالورة مسام كويتوت نكتر مويت درسة أكالورة فلم بربوراري ذا فاكتت وارغومنتت fetare dhe historike për triumfin e të vërtetës. Dhe e përfunduam atë cikël të ligjëratave që të kalojmë sot me lejen dhe ndihmën e Allahut Azhul Xhelal në një cikël të ri të ligjëratave me titull Je i pari. Dhe nëse ju kujtohet, këto janë paraforsisht 6 cikle të ligjëratave që i përbëjnë një tërësi të një shkolle, të rësit e një metode, të rësit e një terbije dhe edukate, që sunojmë të rritë dhe të reja tona, besimtarët musliman, ata që janë në gjami dhe ata që i ndjekin të ligjëratën në përmes kompjuterave të tyre apo telefonave të tyre, që të shpalosim obligime tona që i kemi dhe mangësit një kosisht të cilat në lonë mbrapa. Pra sot do të fillojmë me fol për faktin që se cili për nesh që është unë gjami duhet me qenë i pari në mejdanin e veprave të mira dhe asesi i pari në mejdanin e veprave të këqia. Dhe se askush për neve nuk ka të drejt e as arsye mu vonun veprat mira ose mu lodh veprat mira. Nëse e vëreni, nuk themi na je pjesë marrës në veprat mira, që do më thonë me folë për ata që lodhen në projekte të mira nuk bëhet fjalë për ata njerëz hiç. Po na themi gjithsesi duhesh me qenë punë të mira. Por ajo që duhet me qenë synimi joti edhe jemi, me qenë i parin këto vepra të mira. Me koni i parin vepra të mira. Se i mesmi edhe i fundit ka me pas. Ka pas dhe do të ketë. Ama të partë janë rrallë. E na duam që ky numër i madh i trive që i kemi, ne si popull shqiptar në këtë vend, të gjithë ata të bëhen të parë në hajër, të bëhen të parë në vepra të mira, të gjitha mejdanet dhe fushët e veprimit, duke filluar që nga besimi në Allahun e madh, e deri tek në një sport apo art i cili ndoshta nuk është shumë i rëndësishëm, ama edhe aty ku të futesh, t'jesh i pari. Normalisht, i pari në saf gjamis, edhe i pari ku të qoftë që qënë jeta, në pun të hajrit edhe në pun të mira. Ua kemi sharu shumë herë, dhe insistojmë të përsërisim, për të kuptu të gjithë mirë, sidomos ata që janë matri këtu, se feja islame nuk kufizohet vetëm në katër muret e gjamis. Dhe se muslimoni fetar nuk është vetëm ai i cili është i parin saf të gjamis.
Po muslimani i mirë është ai i cili të gjitha safet, të gjitha radhët dhe të gjitha rreshtet mundohet me qenë i pari. Edhe në shkollë, edhe në mektep, edhe e njerëzve mendojnë se i devotshëm dhe i mirë dhe fetar është vetëm ai që mbrenda xhamisë është i pari dhe është i mirë. Jo, kjo është kuptim i mangët dhe shumë i kufizuar i fesë islame. Muslimoni i devotshëm është ai i cili kur është në xhami është saft par, kur është në qarshi është temiz, i pastër, si dukati nuk bën hile, nuk mashtron, nuk gënjen, nuk bën malverzime, edhe kur është, domethënë, në uzinë, në fabrikë, e kryen punën me përgjegjësi dhe dinjitet, edhe kur është arsimtar, jep hakun lëndës, edhe kur është kryetar komune, është i ndershëm dhe nuk prek mallin e huaj, edhe kur është ministër, edhe kur është kryeministër, edhe kur është kryetar, pa marr parasysh bile bile. Për me vërtetu se na jemi fetar tamam si duhet, duhet me qenë jashtë a xhamis, po ashtë të mirë sa jemi mbrenda xhamis, madje edhe ma shumë. Madje edhe ma shumë. Se nëse unë e vinë xhami edhe rinë xhami si me laqe, e ku dalë për xhamis, veproj si shejtan, dhe thotë kjo qëndrimi jem si me laqe në xhami, qenë ka kamuflim. Qenë ka mashtrim. Edhe kjo është pej deregjeve mat ultan të cilën mrin njeriu, që e keq përdor fen për interesa personale, sikur se bëjnë shpesh herë disa politikanë tonë. Kur s'din me vnu ballin sejdë, ama si të afrohen zgjedhjet, atë janë gatshëm domodin me hyn xhamie, me lejt me muslimane, me përmend fen edhe me eksploatu edhe me keq përdor fen. Andaj, ne të gjithë, po flasë për ne që jemi këtu në xhami, duhet jashtë a xhamis të dëshmëjmë faktin që jemi xhamati xhamis. Jashtë a xhamis, në dyqanin tanë me mushterit, shkollën tanë me profesorët, me kolegët, me nxënësit tjerë, punën tanë me kolegët, me shefat të, punën e pareve, sa herë ka ndodhë që dy të xhamis, safit të parë xhami, ka nisë punë dynjaje bashkë, edhe u ka prish punë e dynjas, po së shprish veç punë e dynjas, së shprish edhe punë e fesë, të ata dy, se ata dy më nuk i flasin njëri tjetrit, ata flasin qka është mazi për njëri tjetrit, ata s'janë gatshëm as me falë nëse ka gabu njëri, as me bo halal nëse ka gabu tjetëri, as me haru si kapitull, atë shpeshere, në gjotë 3-4 mujë, 5 mujë, një vjetë apo në 2 e rish palosë edhe rish faqë. Ty rase kemi shumë, edhe vazhdimisht bombardojmi me kësi raste. Andaj, unë e përvejti si hoqë, kur nuk dëshiroj asë që ndrojme kom pjesë e ndonjë muhabeti për dunja dhe për pare mes muslimanve. Se e kam shumë fështirë të pozicionohem në fund pastaj kur ata do të prishen për dunja. Si do të veprojnë në pastaj me te? Ose me ta? Se mo ajë kur vire puna pare nuk përfil asë hoqë, asë fetfa, asë qëndrim. Se gjdo kush ka me gjithë argumente dhe fakte, gjdo kush ka me gjithë fetfa, gjdo kush ka me gjithë hoqë, edhe jetë puna lamsh. Andaj, e përsërita këtë që e thëmë vazhdimisht për tja rikujtu se cilit njën nga një prej neve, se nëse dojmë me u dëshmu se jemi fetarë për një me, duhet që këtë terbije që e paraqesim në xhami, me imamin tonë, me hoxhën tonë që në mëson, ta paraqesim edhe në mejdan të punës, edhe në mejdan të jetës, edhe në mejdan të ekonomis, edhe në mejdan të politikës, edhe në mejdan të udhëheqës, dhe gjitha mejdanët.
edhe në medanin e familjes, edhe të fëmijëve, që dimi vlerësua na kontributet edhe shërbimet e të gjithve që e bëjnë për të mirën e shoqërisë që na gjindemi jetëm edhe mundohemi të bëjmë më të mirë e më të mirë vazhdimisht. Andaj, ti kthejmë temës, pra nuk flasim na për ata njerëz që janë lodhë të bo mirë. Pra ata njerëz që mendojnë se ka ardhë koha me dalë pension për punëve të mira. Pra ata njerëz që mendojnë se mas 5 ditëve punë, 2 ditë duhet me pushue vikend. Pra ata njerëz që punojnë 11 muaj, mas 10 muaj duhet me marë pushim mune. Pra ata njerëz që kur i thënë punë të hejë, thënë, abe, a vesh muaj më kiti për me thira, s'kiti kanë tjetëra. A i vesh e më u gëzue, se hoxha, apo koordinatori, apo basi një projekti, e thret atë punë të hejrit, vese më u gëzue, a i filan shëjtani me punu me te dhe me thonë, pa veç une jam, pa veç mund ki qëtë kudala, në thojza, që po më thret punë të hejrit. Edhe na për e vërejmë këtë punë, se 25 vjetë me njerës për punojmë, për e vërejmë, polo dhe njerësit punë të mira, polo dhe, edhe për punë shëjtani pastaj me ta, edhe njerësit shëjtani, se vese me i kuraju njëri tjetër, vese me i stimulu njëri tjetër, vese me bo dua, vëllahi po, edhe kjo na mungon shumë herë, e shef një djallë të ri, një punëtor, një aktivist, një njerit mirë, një hoqë punëtor, gjithashtu, vese me bo dua, të o Allah, forcoje, Allah, një moje, Allah, letoje, o Allah, let vazhdon këtë rrugë, 100,000 zeza i thu për te, 100,000 muhabetet kota i flet për te. Edhe me boti doa për te, jose jo. Shpesher na e kemi vërejt grupet të ndryshme që jemi përshëm për do aktivitete. Grupë që ati. I jeti, i pjesë e këti aktivitetit. E shef se dikush për vëllazënive të e bën një punë, angazhot, abe, subhanallah, tam shërë zotë i gojen. Një fjarë të ajri se në thubë, Allah i një moftë, Allah i dhash bereqet, Allah i umbëloft më rahmet, Allah u abovë gjennet, një fjarë të urtë. Asë ajo nuk kujtohet, e jo ti me shku me ka për kraj me dhonë hecbe se unë e kam e të një mu. E më së flasim o me dhonë pare. Se për qatë povritemi na për pare. Pra të povritemi na për dynjo. Ajo më më zbohet të lafë edhe mua betë. Andaj, nuk flasë për këta njerës që mërzite nga punë të mira. Flasë për ata që janë të vazhduhëshëm punë të mira. Edhe mërziten nëse e ka haru dikosh me thinë punë të mirë. Thrasë për këta që punon një vlazni, o djemë të ri, ratë lëkut, gjumit, ndejave të kota në qajtore, në internet kafe, ndejave para ekraneve televizive, kanë me qenë pishman lëku ma i madh i juve dite kur deni para Allahut Gjallahu, dhe joni nëse e bëjmë një të në gjënë. Puna e hajrit, mësimi, njohja e fes, këto me gjise të dijes, këto kanë me qenë mburje dhe krenari për ju para Allahut Gjallahu. Ora 7, prej në ora 7 mëngjes, mas namazit sabahot, kanë kalu 12 orë. 12 orë. Qa ke voti për 12 orë? A mund është mi a thonë vetë vetës, vallaj se të kumbo një vej për të mirë që shpresoj Allahu me më shpërbli për te. Apo s'ki që ka ja përmenë vetë vetës e s'ke bo, asë një vej për të mirë, e cila është për të krenu me te, këtë botë, këtë dynjë dhe dini kur dash për Allahut, subhanahu wa ta'ala. Andaj, ji i pari, është titulli këti seriali, me ligjerata, ku do të mundohemi të flasim për garat. Jo garat e futbolit, që i dim të gjithë shumë mirë, e as të basketbolit, e as të NBA ligës, e as të boksit, e as të garave një podrome me kuaj, as të formulave, as të tenisit, se na kimec për bora,
Ej, ka përsi, ej, vakti, ku në veç futbolin e këshim, na tash, këshirim shumë sene, kina ecë për para, tash me full me dika për futbol, thot, para 15 vjetve, ku më lonat punën, tash këshirim unë e formulat, unë tash tenisin e ndjeki, a e këtës futboli është sport i masës gjërë, unë jam elit, jam VIP, unë këshiri sport masiv, unë e shkoj shqyqoj ata me shpata, që bëjnë gara, e kështu më radh. Normalisht të gjithë në edhim se, kanalet tona televizive i ki i prafërsisht, 10 kanaleve që për sport. 10 kanaleve që për sport. Edhe, si kurse edhim gjithë, në të qajtore dhe kafene ku s'ka kanale për sport, s'ka asë mushteri. S'ka mushteri. Edhe ti në më dhonë duesh pa tjetër mi pas ata kanale për me konë në rjedha për ndryshe je jashtë. S'lasim për këtë lojët të ndryshme të sportit dhe garat në to. Sepse edhe aty, kush garën e është i pari fiton, ama dy një. Fiton pare, fiton famë, bëhet emër i njohshëm. Ta shonimi përmenja 10 emra të sportistave të mëdhit botës, nuk ka njëri që si din. Pete ma i vogli, nëse është Abdullahi ma i vogli, dhere të ma i vjetri, nëse është Haji Ramadani, për shemu. Kejtë për në kanë rëna përvesh. Të është Haji si din, ama në Rajin sigurisht që e din. Kejtëve emrat e ndryshën të sportistave të mëdhit njohur, në kanë rëna përvesh. Edhe ure si hoqë, që nuk e ndjeki sportin, dasht e pa dasht. Bombardona me informata pej që matit tërë, edhe ka njerë veninati, se ju mi mësoni dosene me zorë, e si haroj. E thamë, pse unë e s'po muj me vamsu juve dosene me zorë që mos t'i haroni. E po dini ju matë shkaftë dhe matë zotë se une. Andaj, edhe na dim shumë për kësaj. Dhe dhëtë edhe ata që marri pjesë kësigara, edhe ata fitojnë. A më qëlimi tyra është me marrë këto pjesë, në këto gara pjesë për dynjo dhe atë e fitojnë. Na si mi të folë për këto gara. Na mi të folë për gara në vepra të mira. Edhe ta dini, nëse një sportist ja ka dhënë hakin punës vetë, edhe është bë njësh në sportin që mirët me te, është bë emën që kejtë dynjoja e dinë, edhe ka fitu pasuni, edhe famë, tjesh i bindun i dashur i vla. Nëse ti mundosh me qenë i parin vepat e mira, jo këtë dynjoja, po ty kanë me të njoft krejt banor të i qilit. E zgjede bëgjenis. Merë që ka të dush. Nëse do të me qenë i pari i njofshëm dynjo, puno. Nëse do të me qenë i pari i njofshëm të banorët e qilit, puno. Pre muë dhe pre te e më varët, nuk varët për asë kujtë tjetër. Nëse ata pandal, ushtrojnë, punojnë, angazhohen, për mu botë partë, edhe kjo punë kërkon mund, angazhim, lodhje për me qenë i parë. Si punojmë na, një pjesë e madhe jona që imi këtu në gjami, kur së në bomit partë? As një ofshëm, as tokë, as në qilë. Si qalojmë na, si i mari punë shkele shkonë, na, si lodhemi për punëve të mira, na, as tokë, as qilë. Ajo jeta është e shkurt, edhe vëllazër. Jeta është e shkurt. Për ditë për tjeli njërës për në ahiretë. Edhe askush për neve s'ka mu përmend për asgjë tjetër, vetëm për punët e tija, qofshim të dynjës, qofshim të ahiretit. Nëse ka qenë i pasun, ose punëtore dhe i shkath, kanë me thonë njëzit, rahmet i pas shpirti, shumë punëtore ka qenë, shumë i zoti. Nëse ka qenë edhe punëtore i ahiretit, kanë me thonë, Allah e shpërblev, dynjë ahiret ishte i zoti edhe punëtore. Ama atë që flenë gjithë ditën, rinë gjithë natën të bu më abet këtë,
a që këshirë veç sefalëk, a që këshirë veç të knaqët, veç rati e lezetit e kësaj botë e të ndjekë, kur kështë e përmenat? Kur kështë e përmenat? Edhe nëse e përmenin kanë me shahë, edhe mas djekë e së ti. Kjo në këtë botë, si denim për Zotit, para mendoj që ka të prete Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush kështë këtë Allahu dhu gjelal, inshallah Allahu në bëmë prej banorve gjenetit ja rabë. Po kur të futesh në gjenet, e qëfsh palatet e mëdha në lartësirat të lartë dhe gjenetit, e thush e kujtë bashkja, e filonit, qysh be filonit, po kur kush be të mahal, nuk e bëjke malve, zë ke me një kur kush be për te, pas selam be si i pëshin ati, qysh be ke kjo, po, saj ka punu për dinin Allah, ka po veprat mira, me atë që ka pas, me atë që ka dit, e ti ki flet, ti ki pritu, ti kilon punë për nesër, e kardh e gjelit, kardh me lekut motis të kalon të përjetosh të nesër më. Edhe ke metë, atje ku ke metë. Andaj, për mësë me ndodh me neve të dashur vëllezër, kjo gjendje, kjo pishmallëk dhe kjo gjendje e vështirë, atër sot me kemi mejdanin hapur. Askush nuk ka mundësi neve me na penguet, bëjmë gara njerit me tjetin punë të hejrit. Kam bo sahabet gara me zveti, Kurani, i inkurajon besimtar të bëjmë gara me zvetin punë të hejrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka inkuraju sahabet bëjmë gara me zvetin punë të hejrit. Edhe kjo nuk është endalume në përjashtim të asaj që sot fatkesisht në shumë gara e kanë shti komarin, e kam bo pjesë të garave, edhe sporti, si kur se dini, ju ma mirë se une, fatkesisht në shumë pjesë është bo, është lidh me kamarin në formën e bastoreve, që është prej trendeve bashkohore sot edhe fatkesisht shumë e përhapun, edhe shpërndar, ku edhe shumë njerëzi që falen, edhe vinë gjamia i shef, duke hinë dhe duke dalë për atjejtë. Fatkesisht. Dhe për këtë shkak Allahu subhanahu wa taala i inkurajon besimtar të bëjnë gara me zveti. Pse? Që të mirët vesh e para në këtë mejdan të gjërë të jetës ku ne bëjmë gara me zvete, çfarë pozite kam une, se si për neve një nga një une në kategorinë teme, ti në kategorinë tone, a në kategorinë vetë, qëfar pozite kemi? A jemi naltë, a jemi të bishti? Se cili jep gjevapin vetë vetës. Andaj, pjesmarja jonë në garat e jetës, në ndimojnë të kuptojnë përgjigjen e pyetjes cilin vend e kizonë. Pse, se nëse ti mirësh me një sport, edhe gjerë kërë merë pjesë nga rahup, që ka më ndodhë? Po ki me lanë tja sport. A në këtë marsh pjesë nga rahup, ti dush me qenë nalë dikun. Nëse janë nga rahup, konkurencë të madhe ka për një vend të azonë, luftojnë 50 veta, 60 veta, për vendet e para, nëse ti je në 10 e parë, në top 10 e parë, ti je sukses. Nëse garusjet ma pak, nëse nuk jemi këto peshin e parë, je në humbje. Nëse është edhe ma pak, atëre, cëllën vend, tretin, apo dytin, apo të parin. Andaj, kur të futemi në mejdanin e garave të veprave të mira, duhet të kuptojmë ku është pozita jonë. A mundë të dikush të me që dorë, me thonë, unë jam në të bdhejqin e të parive. Punë të hejrit. Dikush ka mundësi me thonë hosh na vjen marrë me folë, se i vjen laft për veten. Ama unë nuk mendoj se kjo është përgjigje e saktë. Unë mendoj se shumica jonë do të heshtim, sepse vetë kemi kuptu shumë mirë se nuk kemi gjithëherë na aq aktiv dhe ma aq elan të marim pjesë në projektet hejtë dhe të mira. Shpeshere, na pengon nefsje dhe na pengon shejtani,
Në pengojnë në rëthona që na t'jemi në top 10 e parëve në këto vepat mira që janë rëth e parçak të nesh. Dhe dita që është gjithashtu shumë më rëndësi që të kuptojmë përgjigjen e asaj si umet. A jemi na ata që mund të bëjmë gara me popujt tjerë? Nëse ki përgjigje negative të parën, është vështirë me pas përgjigje pozitive në dytën, edhe pse normalisht të rësia, umeti nuk varët vetëm prej teje, varët prej shumë njerëzve si ti. Ama nëse nanë këtë gjami shumica jonë nuk munden me ngritë dorës janë top 10 në njerëzve të përvepra të mira, apo nëse ngrisin janë 1% apo 2% apo 5% e këti gjemati që janë këtu në, atë kjo të regonë se ne si umet i vogël nuk kemi të aftë me bogara me umetin për rreth që e kemi. Dhe na si pjesë pasaj e umetit të madh nuk mund të flasim dhe më dhëmë për mundësi të barabar të gara me popit që. Edhe kjo neve pasaj na e bënd të qartë se pse na sot jemi këtë gjendje që çka të lexojmë lajme dhe çka të shohim lajme për punë e luftës, e vrasjes, e shkatërimit e gjendje tek shtetet e muslimanëve. Sepse umeti islam as rrafshin individual, as rrafshin kolektiv nuk është i përgatitur për me bogarën me popujt tjerë. Në çfarë do mejdani, për dikush ka më thonë në hoqë, pa ta mashtrojnë. Po a i ma i zotë i si ti, po të mashtrojnë. Në mund të tisë, po mund është me zbulu mashtrimin e ti, dhe e sa nuk për t'jekësh. Po a i përsi eshte ti. Po a eshte ma i fort. Kusht pengon ti më bo i forcët. Andaj, gjdo dilemë që mund të klason dikush për me e shfajsu vetë vetën, bjerë poshtë. Edhe ngel se se cili për neve ndesh në rafshin individual, ndesh në atë kolektiv, jemi përgjegjës për pozitën që e fitojmë në këtë gara që i kemi njëtën tonë. Andaj, Allahu subhanahu wa ta'ala, neve në kam su që në shumë mejdane të bëjmë gara, edhe në nëzi që të grumlojmë vetë vetën, edhe të riformulojmë qëllimet tona, dhe t'jemi pjesëmarrës në parimin nxito edhe bëhu i pari. Andaj në adhurimin dhe Allahut mundot të jesh i pari edhe bën gara me tjerët. Në vepat bamirëse dhe vepat që t'afrojnë të Allahu bën gara me tjerët. Në kërkimin e diturisë dhe mësimin e fesë bën gara me tjerët. Shtiu me to. Nëse dikush për një javë ka lexuar 2 libra, ti lexo 3. Unë kur e tham këtë fjalë di që tu në xhamat kemi vëllazën të dashur që asnjë libër s'e kanë lexuar. Ama unë prapë nuk tham, nëse dikush ka lexuar, ishte një lexoje, se kjo është turp. Andaj tham nëse ka që dikush ka lexuar 2, ti lexoj 3. E nëse ka që ka lexuar 3, ti lexoj 4. Bën gara me te. Ana dhe të plakemi tu insistu që të rritë të lezojnë. U thinjëm dhe në ranë flokë tu folë me gjematin lezojnë. E ata sikur se për i nati insistojnë në mos lezojnë. Edhe pastaj u vjen keq ajo që me muslimanët. Nuk mundet mund ndryshu gjendja umetit islam nëse ti nuk e i gashëm të ndryshosh vetë vetën tome. Nëse ti je pa një hoxha gjemat që ai prej ditës parë deri sot vazhdimisht sot nuk ka mundësi një musliman me koni devotshëm pa lezim. Pa emsufen, pa dit, nuk mundet me qenë musliman i mirë, ai që nuk din. Dhe ti insiston vazhdimisht mos me lezue. Ti nëse nuk e nëse i gatshëm të marrë seriozisht porosinë dhe këshillën e hoxhës tan, po çfarë porosie ke me marrë seriozisht jetën tonë? Çfarë porosie?
Andaj, nuk ka hapësirë për ta limu njëri tjetër në orë dhe vëllazër. Si dhe mos ka qanë matri, nuk ka hapësirë për ta limu njëri tjetër. Është koha që pa tjetër me qenë pak matë vrasht, për ta kuptu e pozitën e keqe dhe të vështirë që në gjindemi dhe vazhdojmë, të ruajmë ke status quo të keq, pa pas as kush për neve ide dhe vullnet për të ndryshu atë. Dhe duke qenë të gatshëm të gjithë na, që çdo herë të fajsojmë tjerët për dështimet tona. Për dikush tjetër ka fajt, na me laqe, veç e ecim tokë, nuk ecim qilë. E kundër të është e saktë, çdo herë na fajn duhet me fillu me lipët e vetja jonë, pastaj me lipët e tjertë. Andaj, të bëjmë gara me zvete në kërkimin e dijes dhe mësim. Bëjmë gara me zveti në kërkimin e riskut halal. Po, të punojmë, të levizim, jo të lejmë gjithë ditën, sidomos mëngjesin, si së ndodhë me shumizin e të rive tonë. Dhe na vazhdimisht po bombardohemi me raste të trive, që është ofru një vend pune, të punon, për shkak se ju ka duk roga e vogël e kalon punën. Shumë thjesht, pa hinë e laborim ma gjërë, mi pas 50 euro plus në bugjet, është ma shumë, a ma pak. Kejtë du njoja, dhe në që mi pas plus 50 euro në bugjet, është ma shumë, se mësë mi pas ato 50 euro. Ama, unë e lodhëna, po tash, a ma mirë është ti me nejtë kotë e me u lodhë fizikisht që gjumin natën të bëjsh rahat edhe psikisht që shiqet, apo të flesh gjithë ditën e gjithë natën të jesh ishqetsuar psikisht dhe të mos kesh rahati shpirtnore, po edhe familjare për shkak të dembelis tone. Andë shumë thjesht është pa një detale se aja vlenë mund jotë 50 euro, aja vlenë mund jotë 500 euro, është irrelevant ajo. Nëse të sot e ke gjetë një punë dhënë se nuk din me ta vlerësu mundin, edhe mundin që të vlenë 500 euro të pagun 50 euro, nëse ti e punëtor, keme e sjellë ditën që me gjetë një punë dhënë se ka me ta vlerësu punën e 500 eurove, 700 euro. Ama nëse ti e lenë punën e parë që a i punëdhënës i stavlerësën mundin e duhur e tjep shumë më pak se meriton t'ik t'i kur s'ki me sjell ditën me a dëshmu dikujt se t'i vlenë ma shumë s'ki me mujt shumë logike thjesht është kjo. Andaj të gjithë na duhet t'a luftojmë dembelin dhe përtesën që fatkesish po bëhet regull të shumicë e rini son jetojnë me pensionin e babës dhe të nanës, jetojnë si lipsa të lipë e babës edhe nanës, vense me të regu krenarin e ti, me të regu aftësit e tia, shkaftësit e tia, e me dalë mejdanin e punës edhe mu dëshmu si punëtori sukseshëm, edhe vense me lipë, me dhonë. Vense me lipë, me dhonë, e dora që jep është e larta, ajo që merë është e ulta. Andaj, paramendoni, qëfar të rëbije instalohet të rinia jo. Rinia e cila që nga shkolla e mesme fillon, ka përfundimi shkollës mesme fillon, me mendu e se kujt ka me mitë penzija e babës, edhe se si me zgatë dorën të vllavi i madhë, apo të migja, apo të aja, apo të ki, për me lipë ndima e me ka përci mujin e me bëndoshta në punë. A njeri që rritet të lip me merit a pa merit, a njësër s'mundet mu bol lider me u dhejt që dikan e me i dhonë tjetrit ma shumë za që merë për tjerë dhe s'mundet. A në këtë formë që na po e pranojmë si situatë faktike në mesin e rinis tonë, trive dhe trejave tona, faktisht jemi të prodhu një brez, një gjeneratë të cilët kushdo ka me i shkel, kushdo ka me lujt me to.
Nuk mundet me qenë që ki brez sot që janë tri. Mu krasu me brezin ton edhe para nesh, ku djali punon të në zanat edhe qika punon të zanat. Edhe ushtëshin shpia tona dvogla, ku mendëse se i kishim di oda, edhe të ulta, sepse të bom situatat të fështira, shpet e shpet, përshka këtë presionit dhe zullumit të pushtirit dhe se kohë. Ama u gjejke një qësh me punu dikush pun. Me qëfar do loj zanati? Edhe ajo është kultur. Të ata djemë, të ata të vajza, që të kalume si fmi, e ka njës punën, e ka njës jetën me shkollë, me fe dhe me zanat. Edhe këtë qështë e kam përmenë shumë në djopët e mija për me tërgu se këtë trekansh që babalar ton e kanë mbjellë, ka qenë trekansh i artë. Edhe nëse sot nuk e vazhdojmë format moderne, na kena me dështu kejtë si popull. Kena me dështu se nuk ka hajrë pi dembelit, nuk ka hajrë pi papuntorit, nuk ka hajrë që pi ati që flenë gjithë ditën, nuk ka hajrë. Let jetë kusht jetaj. Vetëm se çka besimi në Allahun një, dhe kryrë obligimeve dhe ti, pastaj puna dhe angazhimi janë ato që e qenë për para. Asi individ, pastaj normalisht në qenë për para dhe neve si popull. Pra qak, në dhesit e sabaut, jemi kapitullin që fletë për furnizimin e familjes. Dhe aty të regojmë qëfar se vapi ka dinarin që tje e sjell me djersën tone edhe argjën për familjen tonë, për grunë dhe fëmijët e tonë. Kurse kapitullën me hershën kemi të regu se e që ndodhë me tritë tonë të gjithë të dojnë të martohen në sapë të babës, e në shpi të babës, se kjo është gjithashtu edukat, jo e shëndosh fetarë. Si dush mu martu vla, për vjeli kratë puna. Bënë një otë, kur për grunë tonë, gjejnë një punë që të sigurosh hargjimet mujore të gruës tane edhe marto. Ama mendima sociale e me penzit babës se ndërton të familje dhe shtëpi. Se kime mbeti penges për vetën tane fillimisht për dhe për rrethin përgjësi, sepse s'keme qenë shembulli mirë asë punëtor i cili do më dhonë është i gatshëm me siguru ka fshatën e gojës familjes vetë, e pasaj mundi mu edhe tjerëve. Bëjmë gara me zveti në zbatimin e shkaqeve dhe realizimin e tyre për përparimin e umetit islam. Gjithashtu për ashtu të pyetja, unë edhe ti qaj kimi shërby, qaj kimi ofru umetit islam? A mund është me përmene e vej për ti me dhonë që kjo është kontributje e për këtë din edhe për këtë umet? Qka? Qa ke bo? Ke bo do një zbulim, shkencor? Ke bo do një angazhim që se ka bo kërkosh? Ke bo do një organizim që se ka bo kërkosh? Cilë është kontribut jatë? Apo thjesht, nemi konsumator të mirave që na vinë nga umeti edhe alasi me bo të atilë që japim kontribut për ta qu umetin për para. Andaj, të gjera, këto mejdane të veprave të mira dhe garave në to, janë shembull dhe urnek, nuk janë të gjitha, duhet jenë shkak i mjaftueshëm që na të zgjohemi për një herë dhe të përgatitemi për të marrë pjesë në gara, dhe se rezultat i këtyre garave nuk do tjetë shmimin që kime marrë. Medale që kanë me të avnun qaf, e asë kupën që kanë me të adhon, po ka me qenë shka, ka me qenë shpërblimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe gara jote është momente caktuara, po flasim për sot, është momente vendimtare, udhkryq te i masë e i rëndësishëm. Në kontributi jetë dhe t'jesh i pari në këtë mejdan, dhe të thot shka? Dhe të thot marsh pjesë një balafaqim
global mes civilizimeve, ku pyetja është të jesh atë mos jesh. E kontributi jetë ndoshta mundet me qenë vendimtari për të qenë ti dhe umeti jot. Dhe tradhtia që avon amanetit dhe përgjësis mund jetë shkak i humbjes dhe disfatës tante dhe të umetit tante. Andaj, jemi duke folë për ruajtjen e identitetit dhe vazhdimit të kësaj, të këti bereqetje dhe kësaj fejet të bukur dhe të mirë, të cilën kemi trashëguar brez pas brezi që nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e deri në kohën e sotit. Gara, çka do më thonë? Shtyesh me tjertë me qeni pari. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdimisht i inkurajon besimtar që të shtyhen me zvete, jo për t'ja zonë udhën njëri tjetrit. Thjesht kush ka me mri më i pari të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu dhu gjela thot, vë fi dhalike feljet e nafesil më të nafisun, dhe në këtë qëllim, dhe në këtë mejdan, letë bëjnë gara me zveti garuësit. Thot imam Ibn Kathir rahimullahu ta'ala, të efsin e ti, thot në këtë mejdan dhe këtë qëllim, është gjeneti, letë garojnë me zveti njerëzit, dhe pastaj kush mërin i pari, letë krenohet, se ja vlen me qenë krenar aj i cili arin i pari të Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, Allahu dhu gjelal, dhe të shumë adhurime dhe vepra të mira që janë pjesë e bamirësisë dhe që afrojnë njeriu të Allahu dhu gjelal, i ka bë mejdan të garave me zveti, e jo mejdan të privatizimit të tyre. Shikoni, për shembull, dynjaja, zakonisht individi dhe shoqëritë dhe shtetet dhe civilizimet kanë qasje, çfarë qasje? Veç për vete. Kanë qasje të monopolit. Në dynjo, çdo individ, shoqëri, shtet apo civilizim don veç une. Dominoj, për shembull, njëra prej arsyeve të luftave që bën lindjen e mesme, kjo është analize shumë analistëve, është që cili prej forcave të mëdha të botës do të shkakton monopol në resurset nën toksore që i ka Allah, që ja ka dhënë Allahu si dhurat atyre popujve. Edhe kjo më është e qartë, shumica këtë punë e di. Se sa luftë e madhe bëhet për naftën, për gazin, e kështu me radhë. Që kur përfundon kjo fazë e luftës, kur do të ketë monopolin, fillon lufta për ujin. Këtë bereqet që na ka dhënë Allahu dhe gjithë neve këtu në Shkup edhe në Maqedoni, që kemi në bollok elhamdulillah. Është betejë e ardhshme, betejë e ujit. Këtë shkrimet strategjike për ardhmëri flasin se kjo që ka ndodhur është kurdistent. Me atë që pritet me ndodhë, ku të fillon lufta për monopolin e këtij bereqeti të Zotit. Se edhe kjo është në paksim e sipër. Është temë tjetër, po du them për dy një, natyre njërit është kush du të ketë monopol. Se kush ka monopol në pasuri të gjitha llojeve, e ka ndikimin, edhe e ka pavarësin. Shteti vogël, që s'ka resurse, që s'ka pasuri natyrore që ka dhënë Allahu, s'ka asë ndikim, edhe është i varur. Së është i pavarë, se vetë kërë poshatë, përveç shtetit tonë normalisht. Na jemi priashtim këtë regullë, na jemi edhe dopt edhe jemi të fort, me ndjëmë dhe. Po shtetit të më dhe. Kurse në mejdanin e veprave të mira, adhurimeve dhe ibadeteve, kjo është sharim që e ban imam Ibn Kajimi, rahimullahu ta'ala, aty jo, aty sa ma kalabëllëk ma shumë. Kështu shka përmë na në gjami dhe mi. Masha Allah, së shumë gjemot. A i jeni natë dikujt që e vëllaj shumë gjemot patë për gjumon. Si veni natë, dikujt i veni natë. A ma të atë që?
Ama muslimonit mirë, si veni natë ku shëf ka dhe blokë, thëtë masha Allah, të barë këllë, i gëzohet zemra. Po edhe ti, kërënë mu falë. Kur edhe dikush me ti mu falë, ti gëzohesh, nuk vjen dinati pse po vjen ai mu falë me mua, veç unë të falë na. A ka kështu, s'ka kështu. As një musliman se menon kështu fin. A se kuptoni se si Allah e ka kurdis njëri. Për të një, ka monopol. Ketë na me mujt e bëjmë. Ta shumë s'pëndu me prashtu ka kanë këtu pi gjematit e më s'plasin për tjerë. Me mujt, se si i pineve, me bo veç ajt të ashese një mal, e kishtë e bo, valla. E kishtë e bo. Kjo është abjati njerit. Në dy një, edhe është dëshmu historikisht, po dëshmohet vazhdimisht. Insistohet monopol. Ama një badete, jo, një badete kundër ta, kimi qef na kret me mujt me marë pjesë më një punë të mirë, për shemu. A jemi këtu sa jemi, 50 vetën, sa t'jemi? Me dhonë, a këshmi shku me bashkë në haqë, këtë shumë, valaj. Këtë që e i menë që më, dhe në dhe rëmë, u rasë të po. Së është me qëri, i jetë mashtruam, o t'ja bënë se të mashtruam. Nëse e që a që i vinë, atë e që, hajde, me dhonë, që vinë, që vinë për dhe qëmë, që vinë për dhe qëmë, a këni po që vinë, ta, normalisht të maskozës. Që e meriton e vendës, 10 dakika, 15, 20, gjimë sa orti për të e zonë. E ti vjenë në basit dire një kamete dhe ki qefë. Do më në tu bodë të këtë zakë e me hinë sa më të parë. Ti ki me hinë, se në të qëpë një e kështë të kamë. E në ka bova ki, e shpeshe e ka po që mohi, po të visa më ka dojnë masë, po të hinë të parë. Ama është me ka du të vijeve dhe me të korinë, se ti si ki me një përbona, se ti me pas dashë, me më përbona, nuk plasë e përcilloj mashtrime, shore vlasë, se tri kam rakë, ketë me hile dhe me mundu, shkot një mundu. Kemi qefë të bidje të bëha shi, vishë për para. Edhe këtë vishë për para, të me tesh për para në nejtë, ama jo të i fundë të mërë për para. Ketë me donë të mandonë një rekshtu. Ketë me donë, edhe në ilë, edhe në davet, edhe në gjami, edhe në punë, i fundit, dhe në dhe një parë, jo, pritë të dhe. Pritë të nëse i si në qërët, edhe në punës, edhe ki sabës, ka me të ardhë dhe një mund të shku në punës. Ama nëse do me shpetar të si, me të kapë kamera për para dhe mëse me hu, si që bëjmë shpesh e në nëzit. Ka me të kapë kamera, ama edhe kamera, edhe e stika ka të marru bashkë me ti. Ka të marru, sa e sa njerës ka pas, e sa o gjallar ka pas, e sa e sa taleve ka pasë, e sa gjemat ka pasë, ata që mos i qërë ka mesë. Ata që mos i qërë ka shku. Se kjo punë është ma Allah, më shku me mëllë dhe me ty. Unë e ti letë e kina, me ma shku një qëtë, ka ma Allah e se ne, ma shku. Andaj, kjo është kërësi që përmeni ma në kejimi Rahimullahu Teala, mes punëve të njësë dhe punëve të akirejtë. A ty ka monopol, se ka interes ndikimi dhe pavarësia në vendimarje, këtu jo, këtu s'ka më në pojë. Këtu sa më shumë që shtohet gjemati, shtohet qka, se po. Kjo e dinja Allah, të në mësimon, vallaj, mësme pasë kërë që t'i dhe në që këtu në këtë në qëtë. Këtu sa më të namodet, ka namaz, ma shumë pasë e po. Andë e qaj, hajë, veç hajë, hajë, për këtë është këtë gjami. Tërkejt është ka fejë, hajtë i veç. Sa ka shumë që vini, ashtë ma mirë bonë, për juve, pasetë për nejë me fejë. Që andaj bëjmë gara punë të mira, mundohemi të jemë të parë, ma shdo një shumë atër atë shërimi i kësaj qështë edhe desit ashtë, në krypa ta më të gjerë vazhdimisht në e dhjetë dhe mishme dhe vepra të mirë, në e entitet të fjarë dhe vepra, dhe të në bëndë për atyre që kanë motiv edhe dëshirë edhe mundet me që vazhdimisht parë të hejrit. Allah në kuzim që ashtu që nga ka bashku këtë gjamina, bashkohë për pejgamberit, Allahumma alaihi wasallam, jannet, wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala Muhammedin wa akhir